Shikon, Eritan, a ka mundësi shteti që të kërkoj kosto nga privati? Unë nuk e di nëse privati ka asete apo ka para që shteti mund t'ia marrë për të rikuperuar këto kosto. Por di një gjë, kur qeveria merr përsipër faturën e pagave që nuk e ka paguar privati, atëherë minimalisht duhet të fillojnë ndjekjen për të nxjerrë përpara përgjegjësisë ligjore ata që e kanë shfrytzuar kompaninë dhe lanë punojësit të papaguar. Sepse kështu nuk ka asnjë sens. Shteti merr përsipër detyrimet, privatet marrin fitimet. Pra privatizim fitimesh dhe hedhje e kostove tek buxheti, tek parat publike, tek qytetarët. Kjo është një histori që duhet të marrë fund dhe e tham që nuk është as e drejtë, nuk ka as sens ekonomik. Teknikisht në fakt, shteti nuk ka marrë përsipër rrogat e pranambetura, kryeministri ka thënë që ajo çështje është e pas zgjidhur, por me argumentim të paqartë ka thënë do t'i paguaj praktikisht një rrog për vitin e ardhshëm. Atëherë nëse do të paguhet një rrog për vitin e ardhshëm, nuk shteti nuk paguon rrog për njerëz që nuk punojnë. Shteti i paguon ose asistencë sociale për punonjës të cilët janë të papunë, pra është pagesa e papunësisë është zë i veçantë në buxhet që me të cilën shërbehen këto kategori, këto shtresa, por nuk paguon rrog. Atëherë kryeministri duhet të formuloj, të riformuloj terminologjinë dhe të thoj që ne nuk po paguajmë pagë, po paguajmë asistencë sociale që këta punojnë për një vit, për aq sa do paguhet ajo pagesë, të ripërshtaten me tregun e punës. Por pyetja lind çfarë do ndodh me rrogat e dy viteve të pikërisht papaguara? A do të ketë një zgjidhje tjetër apo rrugës qeveria do marrë përsipër edhe këto? Ne këta nuk mund ta themi tani.